Deci era trei. Taș, nu chiar taș, taș e teci. Ate mașu? Mașu mate? Un om e mai sate. Bravo. Shumir, shumir, mă sunt gut, mă sunt gut, mă sunt gut. Po ata që janë mesatare dhe mbi profesionista. Çka bën kjo për numrin tënd? Është që kemi ulur pak në fillim. Apo na është edhe motë ajo që shumë motivon nxënësat. Po mësohem brezovic, na të garantojmë që edhe në Himalaje mund të shpesh ku mund të skuq. Apo? Është saç. Hajde. Hajde në fillim. Po pra. Jashtë këto tregova që ke qenë edhe në vende të tjera, Finlandë, në Përmende. Ë, jo që e ke kështu më për çejf, vendin që është ideal, jashtë Kosovës, jashtë kufive shqiptare. A ke ndonjë vend për me skiu, me snowboard? Me skiu Austriazisa. Austriazisa? Austriazisa. Këto nuk është ndoshta vetëm ëndra ime, por është Austriazisa për këtë. Okay. Për nga kushte, për nga natyra, lartësia, maleve, vora, gjithçka është... Ata janë vesh perfekcionu në atë lami. Edhe janë qatë një veqë që mund mi mendu edhe detajet. Që për nga sa i përket sportit, edhe sigurisë. Okej, natyren tek e dënë edhe skime dhe snowboardin e kritë këtu, po dyshëm që e dënë natë për nëjë, se cili du të me dashë natyren, po do më thonë që je i lidhur, a ke bona her hiking për shumë, ose camping, ose kështu ajo? Une paka shumë... Ndërsta, kur këshku më në gjithë, du po? Po, prej profesionin e kam dhe pak obligative me i shku mi qyrë terenet, para prakisht edhe verës, edhe gjatë dimrit sa kem ko. Po, edhe është një pjesë sportit që na kove fundit e kemi njësë mu profesionalizu pak ma tepër me mri, që ka të bëjë është me ski touring dhe splitboarding. Pa. Kjo është një lloj discipline e skiimit që është para pon për profesionista, po bëhet pushtimi malit, që dhe do malë që sot e kemi ndru, nëse është veç që skijohet, në e pushtojmë malin me turista, edhe më ndje e skijohet në qatë malë. Është me skiju, në e themë me skiju virgjër, është ndjecia ma e bukur në botë që ti mund është me përjetu. Po kjo, pa u konë vetë nalë të ati, nuk është se përshkryot kjo ndjecia. Oke, super. Meridion Spudia, kemi lëmë diqka pa... Pa përmend të kjo pjesa, ko diqka që duemi me e ditë para se vërshku, ati e përdyshëm që kena mi marrë kretë instruksionet e tua për snowboard, po është pak i njajshëm me skateboard? Diqka basi veç kemë bojmë me ekulibër. Në skia është pak ma e letë kjo, se në skia ma pak ka punë me ekulibër, ma shumë ka po me pozicion me derisa fiton muskulaturë. Edhe snowboard është pak ma tolerant, edhe pse në fillim mundet më dukë se është ma shtirë, do këtë bujë ma shumë me balansë edhe frenime, nëse është kjo, edhe ma pak ke nevoj për muskulaturë për fillim.